E ka bërë pyetje shumë shumë të thellë, shumë personale me të drejtën. Unë nuk e prita që kemi rock në parë. E pasivizimi është faji jem, domethënë ta identifikojmë burimin e problemit të parë. Me ideja e pasivizimit, edhe është vërtet që kam qenë ekstrem aktiv, në fakt hiperaktiv në rrjetet sociale më herët. Mirë po, në shokë jema kam mësu një fjallë Sokratit para do viteve, pas ka thonë Sokrati një uri të mdha, shqetsime të mdha. Unë e ku modifiku këto për shtatjen teme. Pritshmëri të mdha, zhgënjime të mdha. Më thonë, me gjatës po konstatoj që për gjatë rrugës të i njëftu, të urritet të i njëftu, të urrit për flasë, të u pjek në mosh, të i njëftu njerëzit, manë pritshmëri kërshi njerëzva, po menon që është, le temi, aspekti i diskutimit objektiv, ofrimi i argumenteve, në çështje të ndryshme po flas, mos ta izolojmë me një rast. Bon me mendu spaku prej provojës teme që kemi shumë me ardhmë mirë kuptim, edhe me pa le të themi edhe të tjerë, ndoshta me një sy një dukuri të caktuar. Me sy që jetoj pa ti për shkak të argumenteve të vizualizimit të përgjithshëm të peizazhit, për çka është problematike nëse është problematike një dukuri. Çka ndodh në proces pastaj? Me racën me qenjet njërzore, kur ki pritshmëri të mëdha, gjasat janë shumë të mëdha, por me pas edhe zhgënjimet të mëdha. Ajo më kanë gjo mu, specifikisht, deri në pikë ku filloj me mbo dëmë, me mshkaktu luhatje të rahatis, mendore edhe shpirtnore. Edhe mendoj, në është ta papjekoni, më mi thonë, për ato thash faj jem, e mendoj që jo, një loj papjekoni, se kur je prej një ekstremi si hiperaktiv në rrjetet sociale dhe del në ekstremin e total abstenimit, domethënë zero, asnjë postim, asnjë aktivitet edhe nuk konsumon kurrë, është një lloj ekstremizmi apo kur ta mendon, ëh, mes dyjave. Prandaj balanci është karakteristikë e njerëzve të pjekur, ndoshta unë sim kon i pjekur sa duhet, më thon. Si soi ai akumulimi i zhgënimeve për çështje të ndryshme, më ka prumë pikën më thon që ndoshta çet angazhim që po e bëj unë se ok, do me elaboru edhe një pikë këtu. Angazhimin që po e bëj, nështë edhe nuk ja vlenë për konjëm të e bëj. Kjo parimi i parë. Mirë po, parimi i dyto që nuk është, nëse ngrit, le temi, aktivitetin tëndë me e bëj me një farmati. Nuk e dija e kumë pasë, në veshpëtëm, ka pasë nështë a mundësi. Me pasë që spako njërzit tjerë nuk të tëjnë faleminderit, po e konsiderojnë që edhe nuk. Kur e alokon ti prej ditës tonë dhe 24 orë shë 2-3 orë, 4 orë, le temi ku majtë trajnime për programim free, apo këpëtën. Më dhe në statusë jem të e botash, për te i statusëve të Facebookët, që është një commitment, është një përkushtim, ka rëshin një grupit caktum të njerëzve me tonë, për ja u dedikoj une 2-3 orë në ditë, për një interval caktum kohor, për mi ju trajnu juve me një zanat që është i levërdishëm për ju. Nuk pret në shta falendrim, unë s'kum pret, unë s'pres falendrim për kërkuj, për kur gjo. Po kurso është asë në konsiderat, pastaj pak ishte eron me tonë drejten. Kjo më nëjë që më ka bo ma shumë dëmë, më thonë s'kum dash, asë falendrim, më thonë kërkush, asë më qitë drejka, dorka, asë kafe, po s'paku konsiderata në mas për ato që ju dhonë falë, e që nështë o gabim në prej kondit marketingut, ka qenë pak sa zhgënjusa, adin që ej, tanë këtë dedikime, përkushtime, kauza që përmendit ti. Jo veç për në qështën e vaksinëve që folim nga po, të temi komunitetit alfabetit e ane e këne, adin gjonat ndryshme, kretë to kauza, kur është dashtë nëse ekstremizmit dhunshëm, kur u bot dukurije, të në gjithë shimbe që etiketën në atë ko, që zguzek me folë kërkushe, isha una aty të folë të pa mu tremë syni asë një të rë, kretë këto në është të akumbëlimi e ka pru një shgënim. E ke pos një lëmë temë dhe për ekstremizmin. Po, akum pas. E ku në debat në Klan Kosovë. Jumë konë Klan Kosovë, jumë konë Rubikon, jumë konë plot emisionën ndryshme. Më noj, anyway, po në shkoj e po. U kom tem tabu me... U kom tem ku shë përmend nga ekstremizmin, u kom rëziku me të shumë të borgë. Për kundë rëziku soaj, unë isha frontman, adin, sa i përket ironizimit me ato që ishte në fakt shpikje e momentit e kohës për me i dëmtu njerëzit që u dëshmua që dhe djetë prej se ka ndodhë kjo. Anyway, po e në tao që nështë apo thëmë që kjo zhënim ka bo, jem të mundu, okay, që mes me përmbyll me kash negativitet, jem të mundu me riaktivizu vetë vetën, për me pru një riaktualizim të ri nështë apo,